Pas burimeve që i kam, dhe më thonë edhe pas disa dëshmive pak që i kam, unë e di që diçka të erkenë se kene nisë. Shumë e vërtet. Ashtë e vërtet, a? Shumë e vërtet. E vërtet është, okej. Hajtë pash po kom qef diçka i shala zdi. E pret faktikisht surprizën me ta në studio, po surprizën që se ki prit kur njëtën tonë dhe sot e ki në kuadrë të misionit një kafe më labin. Këqëra, këqëra surprizën. Kristane. Qërë ku i ki surprizën o i zame? Ua! Për një me surpriza. E lëmë. Ej, një misë e edhe, një misë e gjarë, një misë e gjarë, një misë e gjarë. Hajde të une, qëtë putë e pak që shrëngën ljabi këto, qëtë vishë pak të putë ljabi që shrëngën. Ku kjo artë, ku kjo artë, kjo artë e ljabi kjo artë. Oh, kjo artë e ljabi kjo artë. Unë përshë pistani në historie, diçkave që se frita. Kristan, mami që agjë ljabi, e ka një vogël nga shpesh him në YouTube e shohim, se ka qef me pa vetën kërë ka një vogël. Kaltrin. Ljabë, kërë të mësiri me drithoni një intervjist, onë e gjithë mund jabë, jo, trisë këmë këthet, e pëse ti po përgjigjësh për mu, kështu që ta është pan ty, edhe absolutisht nuk e kom ditë e qeqeqë. Për të herë parë me dritonin, edhe me kushtrimin, vëlla. Edhe për herë parë i ki që të tretë bashkë diko.